Zoti President, pa ka regjistruar kallëzimin penal të ish deputetit Halit Valteri sa i përket lobimit pretenduar nga ju me paratë e korrupsionit, një lajmi për publik edhe nga Gazeta Austriake. Drueni se mund ketë edhe kallëzime të tjera apo keni një përgjigje edhe për ish deputetin Halit Valteri apo për gjitha akuzat që keni marrë për çështjen e lobimit? Tani to lajme absurde si vetë personajet që i njifni të gjithë, nuk kjojnë asë një shpërqëndrim, jo vetëm nga detyrat e rëndësishme që ka presidenti deri në datën 24 korik, por edhe nga angazhimet e Zotit Ilir Meta duke nisur nga 25 koriku. Sa i takon Gazetës Austriake, e do të marri përgjigjen atje, dhe meni dhe ju përgjigjen, do jeni të ftuar të gjithë në seancat që do të zhvillohen atje. Kjo është histori që as nuk ka ekzistuar, as nuk ekziston. Ata që janë në vijen në kërkim të letrave për azil për të shpëtuar drejtësisë këtu, edhe tjerë që janë këtu dhe që vazhdojnë biznesin e qenatore dhe bizneset tjera me ata të vazhdojnë të bëjnë më të mirën e tyre. Ky është një sistem që do shkundet nga themeri duke nisur nga 25 korriku. Për 24 korrik ne do të bëjmë detyrën me përgjithshmëri të plot edhe shpresojmë të ketë edhe reflektime kur bëhet fjala për çështjet e interesit kombëtar. Faleminderit.